Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, tha të hënën se do të tërhiqet nga drejtimi i partisë pas humbjes në zgjedhjet parlamentare të së dielës, kur janë numëruar mbi 99% të votave të hedhura në zgjedhjet e parakoshme parlamentare, lëvizja vendendose është fituese e thellë e tyre. Sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, lëvizja vendendose ka fituar 47.88% të votave, e pasuar nga Partia Demokratike e Kosovës me 17.36%, Lidhja Demokratike me 13.08% dhe Alianca për Armërinë e Kosovës me 7.40%. Zoti Mustafa tha pas mbledhjes së kryesisë së partisë së tij se rezultati është shumë i keq për Lidhjen Demokratike. Vota qytetarëve është ajo cila respektohet. Dhe në shajt respektimit kësaj vote dhe të hapjes rrugëve më të tjeshme për reorganizim të LDK-s, unë sot e kam njoftuar kryesin se do të atras kuvendin e LDK-s për zgjedhjen e kryetarit të ri të LDK-s në një periudhë shumë të shpejt kohore, me statut i kemi 60 ditë që ta bëjmë këtë, por unë do ta bëjmë shumë më shpejt. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tha se në zgjedhjet e së dielës morën pjesë 47% e 1.794.000 votuesve të regjistruar, një pjesëmarrje më e lartë se ajo në zgjedhjet e vitit 2019, kur votuan 44% e votuesve të regjistruar. Fitoria e lëvizjes vendendose është më e thella që ka shënuar ndonjë parti politike në 8 palë zgjedhje që nga përfundimi i luftës në Kosovë. Mbështetës të kësaj lëvizjeje kremtuan brëm pas publikimit të rezultateve të para, me zgjedhjet e këtij subjekti që të mos kremtohet për shkak të motit të lig dhe drojës nga pandemia COVID-19. Kryetari kësaj lëvizjeje Albin Kurti dhe udhëheqësja e listës Guxov Vjosa Osmani thanë brëm se zgjedhjet e së dielës ishin një referendum. Rruga përpara është e gjatë, do të kemi pengesa dhe do të bëjmë një gabim, por qëllimin e kemi të mirë fisnik dhe unë çdo herë do të jemi hapur me ju. Dhe për herë do të argumentojmë dhe arsyetojmë se cilin vendim. Nuk do të hakmerremi ndaj askujt, por do të kërkojmë përgjegjësi ndaj se cilit e kudo. Pra, drejtësi pa hakmarrje. Ky asësi nuk është një mandat për hakmarrje, e po ashtu nuk është një mandat i kthimit prapa. Ky është kapitull i punëve që do të kryhen, është mandat kur ne e nderojmë historinë tonë të përbashkët, kur ne e garantojmë mirëqenjen, e luftojmë me ngulm e pa kompromis korrupsionin, sigurojmë drejtsinë e punojmë me zell të madh për barazinë. Zoti Kurti tha ndërkat se nuk do të jenë përparësi e punës së tij bisedimet me Serbinë. Nuk do ta kemi prioritet ne formimin e ekipit të dialogut me Serbinë. Ju e dini shumë mirë që në të gjitha motit të opinionit publik, dialogu me Serbinë është herë në vendin e 6, herë në vendin e 7. Neve na kanë zgjedhur këta qytetarë, ne i përgjigjemi atyre, prioriteti kemi drejtsinë dhe punësimin. Për këto bisedime, bashkëmeri me këmbjë nga pasuajt e pandemisë COVID-19 që qoi në rënje ekonomike dhe rritje të papunësisë, pritet të jenë ndër sfidat e para të institucioneve të reja të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.